Po jeni kryeministër. Po, sepse kshu i kam informacionet. Pyesni dhe blen. Po shikoj çdo gjë, shikoj shumë gjëra, shikoj shumë gjëra, kupton? Shikoj tmerrin e Tiranës. Shikoj tmerrin e Dumdumanëve. Apo. Apo. Jo, doktorit ja liroj. Doktori është doktori, janë 10 vende bosh dhe përshëndes. Por ata mund na bëjnë këtë lojën me doktorin edhe pasaj do të detyrojnë do bëjnë vetë kryeministër. Po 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 doktori kryeministër, do jem zëvendës kryeministër dhe ministër i brendshëm. Nuk rrim më kështu kryetar parlamenti jashtë qeverisë në mënyrë që ministrat që do të jenë atje të bëjnë politikat e tyre sipas qefit, edhe të mbaj kostot Partia e Lirisë edhe Ilir Meta, siç ka ndodhur kaluar.